La dhe modër të begatoft i madhi Zot, falju Allahut madhnushëm. A do kaloj dita? Pse ti nuk e merë bereqetin e faljes? A do kaloj java? Ti pse nuk i falesht madhit Zot? Pse them falja e specifikoj çdo ditë që duhet? Than Kur'an, wa aqimis salah, inna salate tenha anil fashai wal munkar. Tha falen namazin, që bën namazin, një nga mregullit namazin se ka shumë, tha namazit largon nga veset shëmtuara dhe gjërat e këqija. O le dhikrullahi akber, vazhdo na jeti, tha përmendja e Zotit është me e madhja. Zhduken veset kur Zotit është prezent, sa përmend madhin Zot, ikën shejtani malkum, sa përmend madhin Zot dhe jetën me jetë islame, ikin veset njëra pas jetërës largohen. Tha uaktim e sala, tha falu një o njerëzit e mi, inë në salate, të nëhanit fashajë lë munker, tha duke u falë, do të largoheni nga bota e keqe, e veseve, epsheve të kia, gjërave të shëmtuara, u aledhi krullahi ekber, tha përmendja e të madhit Allah është gjohë e ma e madhe që eksiston. Për të falë, i tha njëri profetit, mos i thuj tjetërit sa e takon, a i s'ka pesu akoma mirë Zotin, i thu falu pes, falë dhe synete, falë dhe namaznate, edhe vetëm kur ta shovësh, do me e taku më, të është larguaj, se s'takon më. Se ja ke bua aq vështirë, sa i shtove përveç farzave, i shtove dhe synetet, fal namaz natë, ja bore shumë të vështirë dhe ikuaj. I shkoi njëri profetit alayhis salam, transmetimi i qartë i vërtet. Tha i dërguami i Zotit, pesë nuk i fal dot, du me fal dy. Tha fali dy. Njëri tha drejt për drejti, në transmetim të vërtet, i dërguami i Zotit tha, un pesë nuk po i fal dot. Siç thon njerëzit sot, s'kam kohë, gjen kohë për çdo gjë përveç për namazin. Tha po un dy i fal. Dikush thot ti un e fal sabahun dhe yatsin, se sabahu kur dal nga shtëpia, pastaj kam shumë punë, thuaj se ti je miliarder i botës, i ka gjithë hallet e botës, edhe vim darkët e fal tjetrën. Thuaj po, i tham profetit, si? Tha duke i fal dy, do shkoj do t'i fali pesë. Duke i fal fillim dy, do ta shikoj se shejtani ç'a të bën kur i thu pesë, i duket sikur çdo çast është duke u fal. Kur fakt ato 25-30 minuta janë. Por, në të njëjtën kohë, ti ja lehtëson, ai kur ta shikoj që i fal dy dhe nuk janë shumë të vështira, ai do t'i bëj 3, do t'i bëj 5, do t'i bëj 10, por duke e fal namazin ai ka fituar shumë. Kur dalin përpara sundusit mas gjithësisë, largohesh tu nga veset, nga të këqijat, pse është ndërlidh kjo? Tha pyetja e parë që i bëhet njeriu ditë gjykimit është namazi. Nëse thotë i del falja mirë, gjithë veprat e tjera i shkojnë mirë. Pse i shkojnë të tjera mirë? Sepse ai që është fal me rregull, ka qenë larg botës të keqe dhe vese shkojnë në xhenet pra. Në qofë se delë për para Zotit pas i loj namazi, pas i loj të mire, namazi si ka thirë motrat e veta që janë mirësit e tjera, ka rrezik me shku në gjenem. Se ku e përmënda unë gjenemi, më tha njëri, tha më si trem njerëzit. I tha, që punë e bënë? Jo, pa punë jam, tha. Më tha, shme që gjeke pa punë, deri sa të gjesh punë, do në më ubo hoqë, asje ke halin. Nga të roshti me këtë punë. Qa bon s'ka ma si pun? A mirë, thash, deshta të gjesh pun, po u hoqë. Ka mundësi me pushu? Sepse, thash, kur i madhi Zot shpjegon Kur'an, zjarë në gjenemi, të është rahmet dhe mshirë. Thash, nuk e kuptoj. Thash, ta shpjegoj. Dvjen jurist edhe të thot, jurist në këtë botë, dhe të thot, kujdes me ligjin. Kjo është e lejuar, kjo është e lejuar, kjo është e lejuar, por, kjo është vepër penale, kjo është vepër penale, kjo është vepër penale të çon në burg. Ti qa i thu juristit, pse e ka që i keqë dhe më frikson, apo i thu falim dhejrë që ma tregove ligjin. Tha, unë e falenderoj shumë atë se më shpëtoj nga burgu, e tha i madhi Zotit, thash, donë që ti mos t'i bësh gjitha gjyra, që kosh në burg në gjenimit. E një e kuptove? Po, tha e kuptove. Se njerëzve du të mja dhonë shembujt me këtë botë, mja dhonë të kuptushme, dhe mja dhonë si shduat, sepse nga i erë në njerëzit, subhanallah, fillojmë akuzojmë Zotin, kur ne i pranojmë këtë botë, më tha njerë i mu shumë janë 5 vakte. Është vështirësu kjo punë. Agjërimi, i vështirë. Pak të në pim pak. Hajmë pak, pas hajmë shumë. Zeqati këshu, filloj, a i boni fejmë vete. I thash, o i ndërum. I madhi i ve regullat, i vogli i pranon. Ja, thash, se pranoj unë këte. Po le, thash, kush jeti këte, ka pranu gjithë politika shqiptare. Bashkimi Europian. Donë ti me ju në bashkimin e Europian. E imaginoj politikan një Shqipërisë e të shkojit i thot, kriteret që keni vendosë ju për të integru në bashkimin e Europian, së janë mira. Dhe e shofin me qudi, sepse kriteri këtë nuk banë, duhet këshu, këtë, ti e i vogër, që do dhushit, ti po mbaron të hyshni në të integrosh në bëjët bësh pjesë e saj. Dhe ato sa të shikojnë që ti po imson ato, se janë lartë në krasim me ty që do në shkosh atje, se zdoj i të vike ty,
Ai fillon dhe thot, ku o doktori ta vizitojmë se si e ka mirë. Tani kur bëheja, ka vonë kriterë dhe ti du të mi zbatua, si politikanë së thot që i kanë gabim, thot, ajde ti plëtsojmë, kur si jemi të i plëtsu, po si ide po them. Por, tani, kur vje puna ke bëheja, ke integrimin NATO, ke liberalizimi vizave që kalum, këtu du të mi plëtsu kriterët një për një, ke i madhi zot duhet mi amësu në zotit, mos na i veja i ti vem ne nga pak, ta mësojmë ne atë, hasha lillah, subhanallah al-adhim. Kur shpjegohet shu, po e kuptoj. I madhi Zot vendos standardet dhe kriteret tim që ofse do në shkon nga i, s'ka përtar dhe i këty. Kur bëheja që janë njerës, me njerës jemi ne dhe të ven kriteret, po i madhi Zot për shkum faljen e tim, shirën e tim, begatin e tim, mirësin e tim, si mendove ti se kalon këshu, tha gjoja e parë që do të pyetet atje është namazim që ofse ajo është mirë, shdo që shkon mirë, shkon gjenet, që ofse namazim mungon, ka mundësi tjera tjenë shumë të kia, të shkosh në zjarë gjenemit, në burgun e gjenemit. Pra ndaj çdo vlla dhe motër duhet dalin nga monotonia, nga mos kuptimi i mos faljes namazit dhe të filloj t'ja drejtoj shpirtin edhe zemrës mos t'i kaloj asi dit pa e falenderu t'madhin Zot pa i fal namaz. Kjo është ajo që na mësoi Islami.